Një delegacion i Dianetit të Turqisë i udhëhequr nga zëvendëskryetari Selim Argun po vazhdon ditën e dytë të qëndrimit në Kosovë. Nën shoqërimin e kryeimamit të Kosovës Vedat Sahiti, zëvendëskryetari i Dianetit të Turqisë vizitoi medresene Mesme Alaudin me seli në Prishtinë. Argun u prit nga drejtori i kësaj shkolle, Fadel Hasani dhe stafi akademik i saj, ku njoftua për së afërmi për punën, angazhimin, sukseset dhe kushtet që ofron kjo shkollë. Drejtori i kësaj shkolle informoi për procesin mësimor që zhvillohet në medresene Alaudin dhe lëndët mësimore që mësohen në këtë shkollë. Po ashtu, drejtori i medresesë e njoftoi edhe për historikun e kësaj shkolle, duke veçuar rolin e saj fetar arsimor dhe kontributin e kësaj shkolle gjatë luftës së fundit në vend. Nën shoqërinë e kryeimamit të Kosovës, drejtorit të medresesë, zëvendësdrejtori i Dianetit të Turqisë vizitoi disa prej hapësirave të kësaj shkolle, me çka u ndai jashtëzakonisht i kënaqur me kushtet që ofron, por edhe me sukseset e dëshmuara të medresantëve. Gjatë kësaj vizite, Selim Argun bashkëbisedoi edhe me medresantët për temat të cilat u interesuan nxënësve të kësaj shkolle.